Në lajmë ndër të tjera do të ndiqni të hënë rreth 38.000 maturantë do të përballen me provimin e parë të maturës shtetërore. Në përfundim të mandatit të qeverisjes së socialistëve, pyetja kryesore është cili është bilanci financiar i rilindjes. Parat e kostumeve në festivalin e fëmijëve në Gjirokastër ishte një show i vërtet tradite. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, unë jam gjerësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Të hënë rreth 38.000 maturantë do të përballen me provimin e parë të maturës shtetërore dhe është provimi i gjuhës së huaj. Ditën e hënë rreth 38.000 maturantë do zhvillojnë provimin e detyruar të anglishtes. Testi për provimin e anglishtes do të përmbajë 25 pyetje, nga cilat 13 kërkesa janë me përgjigje alternative që vlerësohen me nga 1 pikë. 12 pyetje janë me zhvillim që vlerësohen me 37 pikë. Testi do të vlerësohet me 50 pikë. Ministria bën apel kandidatëve të mos kopjojnë pasi në të kundërt rrezikojnë pezullimin. Maturanti paraqitet në qendrën e provimit 1 orë 30 minuta përpara fillimit të provimit. Në momentin e paraqitjes në mjedisin e provimit duhet të ketë dokumentin e identifikimit dhe mjetet e nevojshme si laps, vizore, kompakt, makinë të thjesht llogaritëse. Kandidati plotëson testin me stilolaps me një ngjyrë. Në pyetjet alternative maturanti rrethon vetëm shkronjën përmbi përgjigjes së saktë. Nëse rrethon më shumë se një alternativë ose nuk rrethon asnjë, vlerësohet me 0 pikë, thuhet në rregulloren e ministrisë. Do të jetë Agjencia Kombëtare e Provimeve që do të shpallë skemën e vlerësimit të testit jo më vonë se 3 orë pas përfundimit të provimit anglishtes. Vlerësimi i përgjigjeve të maturantit bëhet me pikë, të cilat ekuivalentojnë në notë të përshkallëzuar. Në përfundim të mandatit qeverisjes së socialiste, pyetja kryesore është se cili është bilanci financiar i rilindjes. Ndjekim kronikën. Si ka qenë ecuria e financave në 4 vitet e fundit, nga rritja e taksave që dështuan të sillin më shumë të ardhurat në buxhet, fundi i marazisë dhe aksioni anti-informalitet, tek theza e pamendueshme në 180 gradë të falja fiskale, tek performanca e ardhurat, deficiti, borxhi publik dhe shfryrja më pas e rikthimit të detyrimit prapambetruar deri te konsolidimi fiskal, si është reflektuar ecurisë e qeverisë në vlerësimin e renditjes ndërkombëtare dhe si u vlerësua pritshmëria e lartë për rritje ekonomike në fillim të mandatit. Thuhet se fillimi i mirë është gjysmë punës, kur qeveria e re së majtës morë në dorë financat e vend në shtator të 2013, momenti ishte mjaft i vështirë. Kriza ekonomike mbarbotërore që nisi pas vit 2008 kishte dhënë natyrshëm efektet e saj në Shqipëri, duke dobësuar biznesin, sistem bankar dhe gjithashtu dhe konsumatorët. Deficiti buxhetor ishte rritur e përpasoi borxhi publik e kishte ndjerë këtë, duke zgjuaruar dhe ajin nivele të panjohura më parë dhe njëa detyrim prapambetot krijuar nga sipërmarrjet për gëjsoj më të situatën. Ekonomia ndërsi por sidomos financat publike duheshin risjet në binar, si në çdo vit elektoral që prej vitit 1910. Në pjesën e parë të vitit 2013 ardhurat kishin shënuar rënën në vlerën nominale. Që në ardhin detyrë të ministrit parë të financave të së majtës Shkëlqim Çani, deklaroi se detyrimi prapambetur arrin në 72 miliard lekë. Qeveria u angazhua të shlyente gradualisht ato. Një lëvizje kjo e pamirëpritur, megjithëse deri tani në buxhet rezultojnë të jenë shlyer gjithsej 51.5 miliard lekë. Për shkak të rendimentit të ulët fiskal, borxhi kërceu në 65.5% të prodhimit të brendshëm bruto në 2013, nga niveli prej 62.1% që ishte në vitet e mbarshme. U riftua më fondi monetar ndërkombëtar që ishte larguar gjatë qeverisjes së mbashme në diskutimet që vijuan hollë piketat për një marrëveshje me FMN-n që u nënshkrua në mars 2014. Marrëveshja trivjeçare e zgjeruan mekanizmave të fondit monetar ndërkombëtar dhe FMN-s e kombinuar me angazhim për një qasje agresive ndaj formalitete kontrabandës në dogana, i mundsoi qeverisë shqiptare të merrte një huaj prej 377.3 milion euro nga FMN për mbështetje buxhetore. Fillimi duke i mbar pokua tregoi se nuk mjaftoi. Handikapi i parë ishte zgjedhja nga kryeministri i dy drejtoreshave me dëshirë, por pa përvojë në kryetatimet doganave, një vendim që u pranua në herë nga ministri Cani. Në vitin e parë të plotë të punës 2014, qeveria zgjodhi të ishte dorë nga taksat e shesh dhe të kalonte drejt rritjes së taksave, ku më kryesorja ishte tatimi të fitimit nga 10 në 15% dhe u përshkallëzua tatimi të ardhurat nga paga deri në 23% për pagat mbi 130.000 lekë, si dhe rritja aksizës së një rruge drejt konsolidimit
obligim fiskal. Pas shturjes së ardhur në vitin zgjedhor 2013, ato i rikthyen rritjes dy shifrore, duke bërë të mundur shikim të buxhetit në rritje në mes të vitit 2014 për herë të parë pas shumë kohësh. Megjithatë, për shkak të njohjes së pagesës së plot detyrim prapambetur, borxhi publik kërceu në 70.1% në fund të vitit 2014. Të ardhur shënoi një performancë pozitive, duke u rritur me 24% të prodhimit të brendshëm bruto nga 22.2% të prodhimit të brendshëm bruto në vitet e mëparshme. Edhe në buxhetin e 2015 rritja e taksave nuk mungoi, ndodhte në efekt më të ulta financiare se një vit më parë, ku kryesor datimi mbi të ardhur përveç së pagës nga 10 në 15% dhe shtimit në 10 lek për litër të taksës qarkullim për karburantet. Një rregull do të quhen më shumë financat që sërish zëmëroi bizneset që të lodhura nga kriza kërkonin stimuj. Rritja e taksave shoqërore mbi detyrimet e shumta ligjesh në rregullore që e bën lëmsh biznesin, ndërsa rritja e taksave justifikuan në vitin e parë të plotë mandati më shumë të ardhurat në janar 2015 nisi tërësi për financat. Të ardhurat rënë gati 4% në bazë vjetore, një curi e papritur kjo, ndosë në atë kohë financat justifikuan me vështirësinë e vënies së punës së sistem të ri online. Muaj në vindu të tregoni se kjo tendencë u gishtë rastishme dhe rritja taks po kthehej në bumerang. Në mes të vitit buxheti u rishikuan në ulje duke hequr 16 miliard lek nga plani të ardhurat duke reduktuar për efekti kësaj rënje edhe shpenzimet buxhetore. E gjendur në presion por edhe në angazhimin e manga FMN në firmën e marrëveshje Ministria Financave deklaroi nismën për një luftë të egër ndaj formalitetit në shtator 2015 që forformoi një cilla dhe po çmuan nga realiteti biznesit shqiptar me shufishimin e masave ndëshkimore dhe pensioneve deri në kërcënim në burg, shkaktoi bakënaqësi të shumta të biznesit, sidomos të të voglat dhe të mëdhat, duke sjellë një klim fiktive ndrydhje apo dhe braktisje prej tyre. Për më tepër, gjithë ky presion nuk dha asnjë rezultat material për financat publike për 4 muajt e fund 2015, duke harxuar mos realizimin për pjesën e dytë të vitit në gati 20 miliard lek dhe për gjithë vitin arriti në gati 36 miliard lek. Justifikimet për këtë ecuri të dobët ishin të shumta nga konjunkturat e pafavorshme të rregjit ndërkombëtare, deri te ndryshimi i strukturës së prodhimit vendas, por në fund financat e pranuan edhe se rritja e taksave kishte shtuar informalitetin. Raportet e Crow Agent flisnin për evazion të kontrabandës, sa edhe shefi i FMN-s kishte pranuar më parë se ka prova për një gjë të tillë. Agresiviteti me të cilin u kryej aksioni antiformalitet dhe ligji i ri procedurat tatimore që vendoste super çoba dhe sanksionet e ashpra për shkelësit deri në burg rënduan ndjeshëm ambienti për të bërë biznes në vend dhe krijuan një efekt psikologjik tepër negativ në radhë të biznesit të madh dhe të vogël. Parada e kostumeve në festivalin e fëmijëve në Gjirokastër ishte një show i vërtet tradita. Parada e kostumeve në festivalin e fëmijëve në Kalanë qytetit ishte një show i vërtet artistik i trevave shqiptare brenda dhe jashtë kufive, pasi shpalose identiteti vërtet kombëtar. Vetë fëmijët dukeshin shumë krenar në petkun e kostumeve tradicionale, duke përfaqësuar me krenari zonën e tyre. Ardhja në Kalanë festivaleve ju dha atyre më shumë kënaqësi. Në festivalin e fëmijëve në Gjirokastër, i cili zhvillohet për herë të parë, marrin pjesë 400 fëmijë dhe është një show artistik që duket se fëmijëve u jep shumë kënaqësi. Është momenti të shohim dhe informacionet më të fundit nga rani dhe bota. Shtetet Bashkuara nuk po të përmbushin sërish angazhimet e tyre për luftën kundër ndryshimeve klimatike, pavarësisht të rëqjes së president Donald Trump nga marrëveshja e Parisit. E kryebashkiaku i New Yorkut Michelle Bloomberg mendon se kjo mund të arrihet falë partneritet mes dy qyteteve, shteteve dhe bizneseve. Shtetet e këtij vendi nuk duhet ta lënë Washingtonin të pengojë rrugën, tha ai. Amerikanët nuk u duhet Washingtonit për të përmbushur angazhimet e Parisit dhe ne nuk do ta lejojmë që ta pengojmë. Ne duam që bota të di se Amerika do të qëndrojë zotimet të saj përmes partneritetit të ndryshëm, në të cilat do të vazhdojnë të mbeten pjesë e marrëveshjes, tha Bloomberg. Bloomberg është i dërguar postaçi me Shtetet Bashkuara në OKB për qytetet e ndryshimit të klimës. Argumentet e Trumpit për të rëqen nga ujdia 2015 ishin vendet e punës që ato do t'i kushtojnë amerikanëve. Veprimi i tij ngjalli indignatë në mbar globin, ndërsa Kina, BE-ja dhe India, të cilat së bashku me SBA përbëjnë 4 ndotësit më të mëdha të emisionit dioksid karboni, e shpallën edhe një herë me forcë mbështetjen e tyre të plot. Paktën detyrosh i bën që dhe vendet e 184 vende të tjera të botës të mbajnë rritjen e temperaturës mesatare globale në 2 gradë Celsius më nivelet para industriale. Sipas Organizatës Botërore të Meteorologjisë, në skenarin më të keq të mund të rëqejë Washington deri në fund të shekullit do të arrisë temperaturën e planetit me 0.3 gradë Celsius. Shtëpia e bardhë ndërkohë ka shmangur përgjigjen e qartë ndaj pyetjes së gazetarëve nëse presidenti Trump vazhdon të besojë se siç ka deklaruar në të shkuarën se ngroja globale është një gënjeshtër.
Kundërshtimi i Rusisë për zgjerimin e aleancës ushtarake e perëndimore e NATO, veçanërisht në vendet ku në ndikimin e Rusisë lindore, është i njohur. Për këtë herë parlamentarët të KK por limitet. Presidenti rus Vladimir Putin ka shprehur kundërshtinë të ashpër ndaj idesë së ndarësimit të Suedisë në NATO, duke quajtur këtë bashkim potencial si kërcënim që duhet eliminuar. Nëse Suedia i bashkohet NATO-s, kjo do të prekte padyshim marrëdhëniet tona në aspektin negativ, sepse ne do të konsiderojmë se infrastruktura e bllokut ushtarak do na afrohet së tepër nga kufi më perëndimor, tha Putin paraqesin shtetëror të lajmeve Intertas. Ne do të interpretojmë atë si një kërcënim të mëtejshëm për Rusinë e sigurisht që do të mendojmë se si të eliminojmë këtë kërcënim. Zyrtarët rusë kanë trazuar vazhdimisht zgjerimin e NATO-s pranë apo dhe afër kufirit me ta si cënim më shumë se sa një dëshirë e fqinjve të saj të vegjël për të sprapsur një inkluzion të mundshëm ushtarak rus, siç ndodhi në Ukrainë vit 2014, ku këtë vend u aneksua nga dyshi Krimes. Së fundi vetëm Malizia ishte në listën e vendeve që do të futeshin në NATO, ndërsa Suedia dhe fqinjtë e tjerë i saj Finlanda duke se preferojnë të jenë ansians. Deri tani tre shtetet baltike si Letonia, Estonia, Lituania janë bërë pjesë e aleancës ushtarake perëndimore, përfshirë dhe Polonin, që gjitha këto shtete që ndajnë kufi të përbashkët me Rusinë. Vitin e kaluar ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov tha në Stockholm se Rusia do të merrte një kundërpërgjigje ushtarake në rast potencial të hyrjes së Suedisë në NATO, por të jetë Putin e zgjeroi dhe më tek të kundërpërgjigje. Kjo nuk do të thotë se ne do të bëhemi histerik dhe do të drejtojmë raketat tona bërthamore drejt Suedisë, tha Putin, por ne do të ishim detyruar të vepronin sepse do të konsiderojmë një gjë të tillë si kërcënim shtesë ndaj Rusisë. Avionët ushtarak japonez po marrin pjesë në operacion stërvitor të përbashkët me forcat etare amerikane për bligjet e Koreas së Veriut. Megjithatë, zyrtarët e Marinës amerikane shprehin se nuk ka asnjë synim për të bërë presion mbi Koreën e Veriut. Në këtë stërvitje përbashkët janë duke marrë pjesë dhe dy aeroplanëvajtëse amerikane USS Carl Wilson dhe USS Ronald Reagan. Kjo është era parë që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Japonia kanë kryer stërvitje të përbashkëta ushtarake që pas vitit 1990. Stërvitja përbashkët vjen vetëm 2 ditë pasi ushtria amerikane kriju testin e parë të mbrojtjes antiraketore duke simuluar një sulm me raketa balistike ndërkontinentale. George Soros nxit Bashkimin Evropian të vazhdojë presion mbi Polonin dhe Hungarin për të mbrojtur sundimin e ligjit. Nga Forumi Ekonomik i Bruxelles, financiar miliarder amerikan përshëndeti qendrimin e prerë të bllokut ndaj këtyre dy vendeve, për të cilën kritikët thonë se po marrin gjithnjë dhe më shumë i karakter autoritar. Në miravet kanë dalë kohët e fundit protestat të organizuar në mbrojtje Universitetit Soros CEU në Hungari, i sulmuar ashpër nga qeveria Viktor Orban. Jemi mbushur me admirim për mënyrën e guximshme se si populli hungarez i ka rezistuar mashtrimit dhe korrupsionit të shtetit mafioz që ka krijuar regjimi Orban. Jam gjithashtu inkurajuar nga mënyra energjike në të cilën janë përgjigjur institucionet europiane sidave që paraqes Polonia dhe Hungaria, ta George Soros. Një zënësi i qeverisë hungareze deklaron se Soros ka një agjent çar politike të cilën e ndjek dhe organizata themeluar prej tij. Vetë kreu ekzekutivi hungarez Orban e portretizoi Soros si spekulator financiar që mbështet emigracionin masiv në Europë. Themelues i fondacionit shoqërisë së hapur kishte edhe një parlamentim për BE-n. Ai mendon se bloku po përballet me një krizë ekzistenciale dhe se nuk duhet të lejojë përbisedimet e zgjatura të Brexit ta tërheqin vëmendjen nga reforma dietike. Edhe Soros është për një Europë të disa shpejtësive dhe binarëve të ndryshme, e cila do të luajë vendet anëtare e një rrugë shërbimshmëri më të madhe të zgjedhjes demokratike. Përpara se të shohim më informacione që vijnë nga politika dhe fushata zgjedhore e 25 qershorit, ndjekim fillimisht parashikimin e motit.
Takimet e kryesuesit të listës së LSI-s Vangel Tavo vijuan në lagjen Zinxhira, ku Tavo ka fokusuar vëmendjen tek investimet në këtë lagje, që si shta i e ka ndryshuar këtë lagje. Bashkia, së bashku me ne, do të investojmë edhe në infrastrukturën arsimore të lagjes tuaj, sepse ne nuk ju shikojmë juve si të veçantë. Një problem për lagjen tuaj ka qenë dikur dhe uji i pishëm. Sot jeni ju dëshmitar që fal punës shumë të mirë të bashkisë keni 24 orë ujë të pishëm. Kandidati për deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Vangel Tavo zhvilloi një takim në minoritet. LSI-ja ka pjesën kryesore të programit saj dhe jep shumë rëndësi kapitullit drejtave të njeriu dhe minoriteteve. Është besoj e vetmja forcë politike. Dhe nuk e them për propagandë, për kundërzi, jam krenar që përfaqësoj LSI-n, sidomos për këtë pjesë, është e vetmja forcë politike që e trajton në mënyrë të veçantë minoritetin dhe çështjet e minoritetit, mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, është e vetmja forcë politike që edhe në konventën e LSI-s kush e ka ndjekur ka qenë bashkëpatrioti juaj Thanas Poçi, i cili sot është antar i kryesisë Lëvizje Socialiste për Integrim, i cili ka bërë propozimet e veta dhe janë miratuar me unanimitet në konventën e LSI-s për 2-3 pika që kishin të bënin me të drejtat e njeriut dhe minoritetet. Dhe sinqerisht e them me mburje, me krenari, që LSI-ja nuk ka asnjë kompleks. Jo vetëm leadershipi i LSI-s, por absolutisht gjithë LSI-ja, dhe këtë e tregoi konventa që votuan 100% të pjesëmarrësve, nuk ka asnjë kompleks kur bëhet fjalë për minoritetet, për trajtimin e tyre, sepse i shikon si pjesë të barabartë, i shikon si pjesë integrale e shoqërisë shqiptare dhe i shikon si një pjesë që kanë kontribuar në zhvillimin e shoqërisë shqiptare, si një pjesë që fal saj bëhet edhe më i lehtë integrimi i vendit tonë në Bashkimin Evropian. Kandidati për deputet i LSI-s Vangel Tavo zhvilloi një takim me minoritetin vlerë në Andon Poçi, ku në fjalën e tij Tavo tha se LSI-ja i jep shumë rëndësi kapitullit të drejtave të minoriteteve dhe ju në këtë parti e keni të përfaqësuesin tuaj. LSI tha ai është e vetmja forcë politike që trajton minoritetet në mënyrë të veçantë. Takimet e kandidatëve për deputetë të Partisë Demokratike në qarkun e Gjirokastër kanë vijuar me një vizitë tregu industrial i qytetit. Shehu e Çomo u përballën me realitetin e dhimbshëm të shitësve të këtij tregu të improvisuar të rrobave, i cili është tërësisht jo funksional dhe larg kushteve themelore, çka solli reagimin e zotit Shehu. Përgjatë kontaktit me qytetarët, kandidatët për deputetë u njohën dhe me shkurtë hoçën, një shitësi rrobash e shkarkuar padrejtisht nga puna, si mësuese frëngjishës në Lazarat, ndosë ka gjithë kualifikimin përkatës me 2 diploma universitare me një kontribut 25 vjeçar në fushën e simit. Papunësia, skamja dhe nevoja për të siguruar jetesën e detyruan atë të shndrohet në shitse rrobash. Sot jemi këtu në të treg të Gjirokastrës së bashku me Mozën, me të rinj, pikërisht për të parë gjendjen dhe realisht unë do të them se konkluzionet janë dy. Janë dy konkluzione tragjike për Gjirokastrën si janë dhe për gjithë Shqipërinë. Një gjendje katastrofale ekonomike, një fuqi vlerëse thellësisht e ulët, ku ky treg është bosh, që shton të gjithë shitësi që ne takuam, një mundësi njerëzve për të konsumuar mallrat në mënyrë shumë të thellë si pasojë politikave shkatruese të zhvillimit ekonomik, si pasojë papunësisë lartë, si pasojë dëmet më dhaja të turizmit që është bërë, që Gjirokastra u vuan thellësisht për gjë, dhe e dyta, në këtu ndesha sot me arrogancën, me prepotencën e pushtetit. Të marrësh të transferosh njerëzit nga i tregu nga atje ku ishin përpara, i hedhësh këtu në të vend mizerabël, jashtë do kushte dhe standardi për pastrek, jo për vetëm pastrek, po dhe për të kaluar, në kushte higjienosanitare të jashtë zakonisht qia, qikoni si janë ambientet, pa përgatitur për para, vëndin e ri është të jesh prepotent dhe të të tratosh njëzit sklepër. Dhe kjo është trupin i madhë një pushteti, i cilë nuk respekton njeriun, kërkon të shtypi me këm njeriun, të shkeli me këm njeriun, dhe kërkon realisht në të mënyrë të ndërtoj ca fasada në kulisë njerëzve. Për mua është skandaloze gjendja, është skandaloze mënyra sjelljes
ndaj popullsisë, është skandaloze mënyra e perceptuarit të të drejtave të njeriut edhe të personalitetit të njerëzve, që i hedhë shtu për para dy është ndërtuar treguri, dy është mbaruar ajo krejtësisht, dhe pasaj mund bësh transferimi, nuk mund sisë asë një dit njerëzit jo më që këtu asë një nuk e di se më tashi se ku të bëjë treguri. Unë po e kërkoj votën për kolegët e mi pasi do të punojmë së bashku që të realizojmë aspiratat tona të përbashkëta dhe të përmirësojmë jetën tuaj në këtë vend të brektisur nga qeverisja aktuale. Kështu është drejtuar banorëve të zonës së Luftinjës në Tepelen, kryesuesi i listës së kandidatëve për deputet Partisë Demokratike në qarkun e Gjirokastrës Tritan Sheu. Zoti Sheu në këtë dëpim elektoral shoqëroi nga kandidati tjetër për deputet i Partisë Demokratike Qamil Xhelili si dhe nga kreu i Partisë Demokratike të Memalijet. Për zotin Sheu, qeverisja 4 vjeçare e socialisteve ka qenë një dështim i plot në zhvillimin ekonomik pasi situata në këtë sektor është përkeqësuar. U premtuan 320.000 vende, por nuk është hapur asnjë, tha Sheu. Në këtë periudhë 4 vjeçare ka qenë një dështim i plot. Jo se nuk ka pas probleme dhe përpara, jo se nuk ka pas vështirësi dhe përpara, por realisht këtë periudhë ka qenë një dështim i plot. Në radhë të parë ka qenë një dështim i madh në proceset ekonomike të vendit, në zhvillimin ekonomik të vendit, në të ardhurat e qytetarëve, në mënyrën e stimulimit të aktivitetit ndryshme ekonomik përfshirë dhe bujqinë brenda, në sektorët social. Pra, në tërsi ka qenë një periudhë e dështuar totalisht. Jo më premtimet që asë mund të logaritën, asë mund të bëhen të merren më në konsiderat, se jemi shumë lartë tyre në 4 vjetë, por do thoja se situata në shumë sektorë është thyer dhe mbrapshë. Është përkejsuar në krasime 2013. Në qoftë do të shikojmë, u premtuan 320.000 vende pune nga kryeministri tanishëm i Shqipërisë. Ku jemi? Jo vetëm që nuk është realizuar një gjë e tillë, por u nuk di të jetë hapur një vendi pune, përveç se mbylljes së shumë sektorëve, mbylljes së shumë aktiviteteve ekonomike. Gjirokastër.com Dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Përfundojmë këtu edicionin informativ, televizioni Kanal 7, filon shoqërinë e programit në vijim bashkë më pafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.